Malizi nuk duhet të votojë për rezolutën mbi gjenocidin e Srebrenicë, tha mitropoliti Joannikije i Malit të Zi. Malizi për të qenë gjithmonë i hapur ndaj së vërtetës, për të ruajtur dinjitetin e tij, për të ruajtur stabilitetin e tij të brendshëm, për të kontribuar në pajtimin dhe stabilitetin rajonal, nuk duhet të votojë për rezolutën për gjenocidin e Srebrenicë, duke respektuar vazhdimisht viktimat e Srebrenicës. Krimin e padiskutueshëm, por edhe diferencimin e krimit nga gjenocidi, duhet të votoni kundër, tha ai. Joannikije mohoi se gjenocidi kishte ndodhur në Srebrenicë. Krimi i luftës kundër bosnjakëve që ndodhi në Srebrenicë në vitin 95 është absolutisht i dënueshëm, edhe pse bosnjakët kryen shumë krime kundër serbëve gjatë luftës civile në Bosnjë dhe Hercegovinë në vitin 1991, 1995, një pjesë e ushtrisë RS nuk mund të justifikohet për krimin Srebrenica. Tha Joannikije, ai shtoi se është fakti pa diskutueshëm që është kryer një krim në Srebrenicë, por se historia e gjenocidit në Srebrenicë është e paqëndrueshme dhe rrezikshme, është e gabuar dhe shumë e rrezikshme të barazosh Srebrenicën dhe Jasenovacin. Historia e gjenocidit të Srebrenicës nuk është e bazuar shkencërisht, por është shumë e motivuar politikisht, tha Joannikije. Ai tha se qëllimi ndër të tjera është gjenocidi të atribuohet popullit serb, i cili ka qenë disa herë viktimë gjenocidit 100 vitet e fundit. Atëherë është e qartë pse Gjermania shfaqet në këtë histori, tha ai.